Në shkurt të vitit 2022, kemi miratuar në qeveri koncept dokumentin për fondin sovran, që çmëton modelet më të suksesshme në botë dhe propozon rrugën e veçantë që duhet të ndjekë fondi sovran i Republikës Kosovës. Kanë kaluar një vit e gjysmë që kemi miratuar në qeveri prek ligjin që i hap rrugë themelimit të fondit. Në 10 orë 2023, në Kuvendin e Republikës, e kemi miratuar ligjin për fondin sovran të Republikës Kosovës. Kurse muajin tjetër, bëhen një vit prej kur ligji është në sirtarët e gjykatës kushtetuese. Çdo ditë që po kalon, është kohë e humbur dhe jashtëzakonisht e vlefshme, me qenë se po pengohet shteti jonë në një kohë të ndryshimeve dhe mundësive të mëdha në ekonominë botërore, teksa ne shënojmë rritjen më të madhe ekonomike të shoqëruar me progresin më të lartë demokratik. Fondi sovran është jetik për rritjen ekonomike, shtimin e investimeve dhe pasurimin e strukturës e investimeve. Urojmë që paralajmërimet opozitore, që gjykata kushtetuese do ta hedhë poshtë ligjin ton për fondin sovran të Kosovës, sipas informacioneve të tyre të brendshme, të mos dalin të sakta. Pra urojmë që të ndërpritet ky avazi i bllokimit të reformave pozitive e progresiste, siç ndodhi me ligjin për Biron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, me ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës, me ligjin për çmimet tavan për produktet bazë, ndër të tjera.